Përball dheut ku do t'i varroset i biri, Sharije Hajrizi po qëndron e fort. Por këtë forcë nuk po e gjen bashkëshorti i saj që mezi mban lotët për Fatonin që po e varrosin pas ditën e së dielës. Në këtë moment e pikëllimi, Mira vetë erdhen për t'i dhënë lamtumirën e fundit 39 vjeçarit në fshatin Klin të Olët të Skënderajt. E përcjellja e tij për na mshim shoqërohet me lutje. Pjesëmarrja e njerëzve këtu mbas e realizoi amanetin që vet Fatoni e la. Mua do të më varrosin tri klinat, do të më varros e gjithë Brenica. Mua do të më varros e gjithë Shqiptaria. Fatoni sot e kemi mbuluar jo vetëm me vej, por me lot dhimbje e krenarie. Andaj nderimet janë të mëdha nga vet bashkëvendasit e tij. Kosova ka krenuar se ka një trim po tregon vet dhe e pratina. Ka ndrenicak i vërtet, trim dhe njëri që me shumë vlera. Varrimi i tij mblodhi shqiptar an e mban. Nga fieri, vetëm për Fatonin. Ka qenë një djalë legjendar, i kombit shqiptar, jo i Kosovës. Me gjithat aty pati edhe kritika. Nësa pashën asë një institucionet Kosovës, kjo më dhamë shpirtin. Hajrizi ishte aratisur me 6 korekt të vitit 2024 nga burgu në Kosovë. Ditë më vone ajo akuzua për vrasin e një polici në Serbi dhe ajo vra derisa ishte në aratin nga autoritetet serbe me 19 korekt.